kështu është futbolli, nga njerë nuk shkon ke do të ke goli, nga njerë ku shkon ke goli e pak i shqetsuar, kështu që unë them që sot çunat kanë dhënë më të mirë mëçmë tyre. Po nëse mendoni që unë ndjehemi dështuar, unë po ja bëj qefi, them që ndjehemi dështuar. Unë them që kam qenë skuadër me probleme, kërkoja në kupë të Republikës të bëja diçka, kaq është mundësia jonë, sot kemi dhënë maksimumin dhe mendoj që gjithë e keni pa. Unë them që skuadrën e kemi marrë në ditë vështirë, po mundohemi ta nxjerrim nga vështirësia. Pastaj dështimi im është i barazveshëm me punën në përparësi. Tashmë po mundohemi të rregullojmë ato defekte që ju dini shumë më mirë se mua këtu. Për mesi po presim markatën që skuadra të arrijë, dhe nëse do kemi fat dhe do kemi shumë faktorë tjerë për të plotësuar atë buxhet që na duhet për të cilën detajet që kjo skuadër si ka pasur shumë kryetherës. Unë mendoj që vështetje do jetë, po nëse do jetë, çdo gjë do rishikohet. Io sono contento perché abbiamo passato il turno, ma non come abbiamo giocato. Di e mirë për faktin që u kualifikuam, por e për mënyrën se si luetëm. Skuadra nuk bërë një ndeshje të mirë. Unë i pari do ta eliminoja skuadrën time sot për mënyrën se si luetë. Ishte ndeshja më e keqe që ne kemi zhvilluar në këtë sezon. Kështu që duhet të çojmë përpara, kemi një pauzë në kupë, do të mendojmë për kampionatin, më pas kur të rikthehemi të luajmë kupë, do të luajmë me një mënyrë tjetër lojë si sot. Kemi arritur të kualifikohemi, kështu që normalisht vjen të mbetet sërish e njëjti objektiv, fitimi i Kupës Shqipërisë. Kemi bërë morëm atë që deshëm, pavarësisht faktit se nuk luajtë mirë siç përmenda edhe më parë. Do të na duhet të fokusohemi dhe të punojmë. Kemi një muaj kohë siç përmenda edhe më parë. Do të fokusohemi gjithashtu në kampionat për të rikthyer pranë kategorisë superiore dhe për të fituar Kupën e Shqipërisë që mbetet objektivi jon.